testi po del shumë shpejt. Do thot, ndoshta ndonjëherë në fillim, në minutat e para kur fillon testi, ndoshta edhe më herët testi po del në publik. Çka me të? Do thot, para disa viteve, ndoshta ka dikun 5 ose 6 vite si gazetare një herë, kisha kurreshtjen me shku për tej këtyre vrejtjeve dhe kritikave se pse po ndodh mashtrimi, çka po ndodh, çfarë rezultate po na sjell testi i maturës. Do të thotë sepse ne kemi vrejtje për të dy testet, edhe të arritshmërisë dhe të maturës. Mirë, unë shkova të hulumtoj testin e maturës. Dhe çfarë bëra? Mbledha pikët e nxënësve që kishin marrë në testet e maturës dhe shkova dhe kërkova qasje në ditarët në shkollë në notat e nxënësve. Dhe a dini çfarë kam parë? Do thotë kjo ka qenë si vërejtje edhe e mësimdhënësve, sepse ata njohin nxënësit se si është e mundur që nxënësit e mirë marrin më pak pikë e shumë nga nxënësit jo të mirë, do thotë që janë me nota më të ulta gjatë gjithë viteve shkollore, do thotë gjatë gjithë asaj periudhe shkollore për cilët testohet, ata kanë nota të ulta, kanë për shembull ndoshta me arrin me marrni dysh, ndërkohë që në testet të maturës dalin shumë më lart